Du hast in emër të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, tu falenderoj për këtë qëndres eroike që po bëni në mbrojtje të demokracisë. Dua të falenderoj po ashtu opozitën shqiptare, opozitën e vërtet shqiptare, që përballet dhëmb për dhëmb me mafjen. Shikojeni të dashur miq, këtu përball ne kemi folen e krencave, folen e mafiosve, e hajdutve që na vjedhin parat tona. Prandaj ne jemi këtu. Ne jemi këtu për të treguar që kemi me folen e tyre të krencave, dhe jo si dikur thot që s'kemi ne me ndërtesat, e kemi me folen e tyre. I kemi parë dhe të gjithë jemi dëshmitar se si dhe opinioni publik botëror po i nxjerr lakrat, po i nxjerr numin këtij shteti mafios të lidhur me bandat. Prandaj ne qytetarë duhet të revoltohemi, dhe nuk ka gjë që na ndal deri sa të largojmë këtë band mafioze, këtë band kriminelash. Dhe nuk ka opinion ambasadash që të n'apelloj. Jemi ne që e vuajmë në kuris, nuk janë ata që e vuajmë në kuris ata që ka e që ne prej mafiozve shqiptarë. Prandaj të dashur miq, unë mendoj se koha e fjalëve ka mbaruar. Duhet aksion, aksion i madh, mos bindje civile. Mos bindja civile është mbyllje e dyqaneve, ndalimi makinave, mbyllje e rrugëve, deri sa këta të largohen, deri sa këta të shkohen. Dhe kjo e drejtë jona është qytetari, nuk është një shëtike që vinë këtu, i përshëndesim edhe ikim. Jo, miq të dashur, ne nuk do të ndalojmë, ne do përballemi si që jemi përballur në gjithë këta vite. Rof, faleminderit. Pra, këtu kam edhe një thirrje për vëllezërit tanë të policisë. Mos mendoni dhe mos reagoni kundrejt qytetarëve që mbrojnë edhe të drejta tuaja, të drejta të tuaja se ju vjedhin juve. Çfarë rroga shkini ju? Dhe shikoni çfarë rroga shkan ata. Shikoni se si funksionon sistemi i drejtësisë. Shikoni se si mafiozët pasurohen në kurizin tuaj. Prandaj është detyrë edhe juaja qytetare që të luftoni së bashku me ne për të shkuar mafiozët nga pushteti. Ata që po i rrjetin në kurrën qytetarëve të Shqipërisë. Të dashur vëllezër, ne nuk do të dorëzohemi. Protesta jonë duhet vazhdoj dhe duhet bëhet kombëtare. Gjithë Shqipëria duhet vi këtu. Deri sa ne të rëzojmë këtë, dhe duke rëzuar këtë, të shkojmë të rëzojmë edhe të krye ministria. Ne, si kundër e thash, nuk do rëzojemi. Ta dini mirë, dhe këta të mos kujtojmë se do të kalojmë ka qëtë kësa rarë. Sepse, ne protestuam në mënyrën më paqësore të teatri kombëtar, dhe cila ishte përgjigje e shtetit? Na të rogjim zvarë me patë drejtë, sepse mbronim pronën publike për të ndërtuar ca kullë atje që fitojnë vetëm një grusht njerëzish, një grusht hajdutrish dhe kriminelësh.